Luis de la Fuente ka publikuar listën paraprake me 20 lojtarë që do të grumbullojnë Europianën Euro 2024 që do të luajë në Gjermani. Në këto grumbullime dhe në ndeshjet miqësore para Europianit, trajneri i Spanjës do të heqë 3 futbollistë nga lista paraprake që ka publikuar. Në media spanjolle nuk ka pasur shumë reagime, pasi janë thirrur thuajse të gjithë lojtarët që parashikoheshin në Europian, duke përshtuar mbrojtësin e Tottenhamit, Pedro Porro, dhe atë të Gironës, Miguel Gutierrez. Ditën e sotme edhe trajneri Silvinho do të publikojë listën për në Europian. Kujtojmë që Shqipëria dhe Spanja do të luajnë ndeshjen e tretë në grupin B me 24 qershor.